Përshëndetje, mirë se erdhët edhe sonte në ekranin e Radio Televizionit Publik Shqiptar, mirë se erdhët në ekranin e Radio Televizionit të Korçës. Kam kënaqësinë sonte të kem të ftuar një mikesht veçantë në rubrikën tonë edhe për faktin që është një kolege jona, ajo tashmë prej vitesh është një gazetare afirmuar, po kësaj here në Korçë ka sjell një tjetër arsye. Humori vazhdon të na bashkojë kur bëhet fjala për konkurse mbarkombëtare, siç është ai i letërsisë humorit Niko Nikolla, që tashmë prej 2 ditësh zhvillohet në qytetin e Korçës. Kënaqësi që kam për herë parë në një rrëfim ndryshe gazetaren e mirënjohur Flora Nikolla. Përshëndetje Rona, mirë se të kam gjetur. Shumë kënaqësi që takojmë edhe nga afër për të realizuar një bisedë ndryshe, një rrëfim ndryshe. Shumë faleminderit. Unë në Korçë çdo ditë jam deri tamam në shtëpinë time. Ju e dini mirë që gazetarët sigurisht lëvizin shumë edhe gjithmonë gjejnë një shtëpi, por ka edhe raste kur edhe nuk përshtatet. Kuston me Korçën, pavarësisht se po Gradeci ku unë jam rritur, kam kaluar fëmijërinë në shtëpinë e gjyshës time, është shumë afër, por gjithsesi sapo mbrita, u ndjeva në habitatin tim, rrugët të qeta, njerëzit edhe për të folur, edhe për të ndihmuar. Pa diskutim, teatri Anton Zako Çajupi i gjithë në dispozicion tonë. Falenderoj me zemër Zamira Kitën, atë uraganin e furishëm që çdo sekondë është vetëm në punë. Të falenderoj Zamira me zemër. Falenderoj prefekturën, sepse i bëj këto falënderime jo për të bërë qoka, por i bëj këto falënderime sepse ka qenë një mbështetje shumë njerëzore, që i kanë bërë një konkursi, siç është konkursi i tretë mbarkombëtar i letërsisë së humorit, i cili ka si qëllim të ringrej dhe të vendosin dinjitetin që i takon një letërsie që unë pretendoj të jetë më serioze se sa letërsia serioze, por që për hir të së vërtetës ndodhet në stagnacion, është një përpjekje të gjithë autorëve, të cilët falenderoj me zemër, të cilët e duan këtë gjini të letërsisë, ndaj edhe mbështesin, e shkruan me pasion, gjejmë fondet vetë, dhe prandaj është e gjitha kjo është një përpjekje që konkludon në Korçë me këtë mikpritje që thash që gjeta në Korçë. Me prefekturën patjetër Ornela, një vajzë e jashtëzakonshme, shumë korrekte në çdo gjë. Sa është Erona është çik e vështirë sot me këtë pragmatizëm që jetojmë. Duhet të ndjesh komodë në çdo gjë të jetë shumë e saktë. Ornela ishte e tillë. Ne vazhdimisht themi edhe në bisedë me njëri tjetrin që të ndërtosh diçka, natyrisht që duhet i referohesh modeleve më të mira të së shkuarës. Dhe në fakt ne kemi modele të mira të letërsisë së humorit, mjafton të përmendim të madhin Drit Ragolli me cilin krenohet jo vetëm Devolli, por gjithë qarku i Korçës, gjithë Shqipëria, edhe përtej kufive shqiptar, Spiro Çomorën, mjafton të përmendim Qamil Buxhelin, një plejat të tërë shkrimtarësh, të cilët na kanë sjell humorin e vërtet. Në fakt, si e percepton shoqëria shqiptare humorin? Si mendon Flor? Më vjen mirë që Shqipëria para viteve 90 ka pasur një shtrat shumë intelektual edhe filozofik edhe të mirëfillt të humorit, sekundra e përmendet dhe ju me emra të tillë, domethënë. Edhe Ismail Kadare ka shkruar humor, ka një filozofi të vetën në të shkruarit e humorit. Drit Ragolli ka shkruar Shkëlqimi dhe rënia e shokut Zylo, e cila është një bibël e letërsisë humorit, Qamil Buxheli, pra ka pasur Nonta Bulka, Spiro Çomora, Anton Zako Çajupi, Themistof Kligermenji. Pra është një plejat shumë e madhe, po çfarë ndodhi mes viteve 90? Mas viteve 90 o emigruan, u zhdu Kredi Soseni, që cila ishte një shkollë, unë jam rritur dhe ndjem mirë me këtë që jam rritur me një elit të shoqërisë shqiptare që është privilegj që të rritesh me ata njerëz, por o ndruan jetë, o larguan nga Shqipëria, ndodhi stagnacione. Dhe filloi një humor për të bërë humor. Dhe sigurisht, humori është shkalla më e lartë inteligjencës kur di të shpresh dhe të tregosh me humor, dhe por ama është populli ai që përçon ose jep. Dhe filloi të përçohej një humor që përqendrohej tek fjalët banale, pra nuk ishte më ai stadi i lartë, prandaj nisa nga e shkuara. Dhe kam shumë frikë që në këtë moment që ne po flasim, koncepti i humorit në Shqipëri ka deviacione shumë të mëdha dhe nuk e di se sa kohë duhet të shkohet tek ai i humori i para viteve 90, nuk ka lidhje dhe cilësoj me sistemin, ka lidhje me konceptin, që ne qeshim me fjalë banale, qeshim me një
burr që vishet si grua, sigurisht ai është qesharak, ti të qeshësh. Nuk është ky misioni i qeshërit, nuk është ky misioni i të bërit humor. Nuk është ky misioni serioze. Nuk është ky misioni i letërsisë humor, është një filozofi shumë e vështirë, prandaj është dhe gjini shumë e vështirë, por që pa mbështetje nga shumë struktura, sepse unë nuk jam partizane që shteti, kjo strukturë që nuk ta ndihmon, jo. Çdo njeri duhet të gjejë ato mënyrat dhe format e tij, por e gjithë atmosfera në lidhje dhe në përballje me humorin nuk është në atë stad që të jetë precipituese ose pozitive për humorin. Pra, nisim nuk ka një organ ose një revist që t'i bashkoj këtë autor, ata shkruajnë humor, por as një honorar, pra të mbushë fajt e gazetave dhe mund të shiten gazetat me fejtonin e një personazhi që shkruan, ose pa ato nuk marrin as një honorar mbrap. Pra të gjitha ato pikat kryesore që të ngrejnë lart, bëjnë një pemë të madhe të bukur, nuk ekzistojnë në Shqipëri. Kjo është një përpjekje individuale një gazetari që i futet gjithmonë detit në këmbë sepse kush është misioni një gazetari? Nuk është të shesësh mend ti je gazetar, se unë këtë e kam. Misioni i gazetarit të sjellë emancipimin e një shoqërie, si ta ndërtoj, si ta ristrukturoj, si ta risjellë në një vëmendje më të madhe. Dhe duke u rritur sigurisht me humorin, dhe nuk është e lehtë që të ndërtosh një konkurs në dy shtylla kryesore që mbështet revista Oseni, pra nga njëra anë në letërsi dhe nga ana tjetër në karikaturë, i cili është ndërkombëtar, me një emër që e ke çdo gjë, ke mbiemrin e tij, ke çdo gjë dhe që nuk të flet, nuk të dëgjon, nuk të thot e bëre mirë apo keq, është një përgjegjësi shumë e madhe morale, do të thoja unë, por që ta thash, gazetarit, siç thoshte edhe Niko Nikolla, gazetaria është një furrë e madhe që të djeg çdo gjë dhe në fund të le vetëm pasionin. Sekundër, atë gjithë jetën e vet, ajo e gjë e drejtoi dhe unë shpresoj shumë që të jem në gjurmët e tij. Ndërkohë flasim pak për karikaturën. Po. Ideja është që shumë shpejt do të vijë edhe një konkurs ndërkombëtar i cili do të sjellë një numër çuditërisht shumë të madh artistësh që janë bashkuar nga shumë vende të botës, madje nga vende që ndoshta nuk i kishim dëgjuar të bëshin pjesë e konkurseve të tilla ndërkombëtare. Dhe numri, nga informacioni që kam, numri është shumë i madh i atyre që do të marrin pjesë. Si është bërë përzgjedhja? Jo, historia e Bienales ndërkombëtare të karikaturës ishte kur ne menduam që të ndërtojmë një konkurs për letërsinë me qëllimin mbarkombëtar. Pra, ideja e këtij konkursi që bëhet në Korçë është të krijojmë hartën e shkruesve të humorit shqiptar. Pra ai mund të jetë edhe në Amerikë, por është brenda kuadrit të kësaj harte. Dhe nga ana tjetër të krijonim një bienale, pra që zhvillohet një herë në 2 vjet, me karikatura nga gjithë bota. Dhe kur e nisëm ne këtë, për herë të parë, bienalen e parë, në vitin 2020, të gjithë ishim me maska, ku shkruanim bienale ndërkombëtare e karikaturës e Pakzoj Bujar Kapexhiu Buzëqeshje Ballkanike, dhe bëm në Pogradez, në vendlidhjen e kumbarit të aktivitetit Niko Nikollës. Ishte e çuditshme, ne e përcaktuam në maj për të organizuar. Sigurisht Covidi atëherë në maj ishte në kulmin e vet dhe bëm në shtator. Pra të tërë me maska, morëm pjesë 50 vende të planetit. U bë një mbrëmje gala shumë e bukur, kishte nga Argentina, kishte nga Bullgaria, kishte nga India, kishte nga Irani. Pra të gjitha ato karikatura ajo buqet që përzgjidhet për të pyetja juaj nga një juri ndërkombëtare, pra nuk kemi juri akoma lokale shqiptare, janë karikaturistë botror, domethënë që ata marrin pjesë dhe që përzgjedhin. Prurjet janë shumë të mëdha, pra ne mund na vinë 3000 karikatura, bëhet përzgjedhja e parë dhe pastaj kaloj që bëhet një ekspozit me 150 deri në 200 karikatura. Pra është prurje shumë e madhe sepse karikatura në botë është një trend shumë i zhvilluar. Në Shqipëri, për shkaqet që unë tregova më parë, pra që ata ose janë larguar, ose kanë ndruar jetë, ishte në stagnacion të plot. Dhe ndërsa Kosova, që është shtet shumë i ri, zhvillonte 3 ose 4 konkurse ndërkombëtare karikatura, Shqipëria nuk ekzistonte në hartën e karikaturës botërore. Dhe kjo bienale e parë që u bë në Pogradez, Buzëqeshje Ballkanike, ishte edhe bienale që e futur për herë të parë në hartën e karikaturës. Ideja tani problemi ku qëndron? Problemi qëndron që bëjmë bienale dhe konkurse ndërkombëtare pafund. Problemi im që isha futi detit në këmbë ishte se si do ta servirja unë këtë, pra do ta servirja brenda një kuadri, më falë për fjalë, mediokër,
të zakonshëm, apo do të ngrije që ne të hynim fort, se mund të hysh në çfarëdo lloj mënyrash. Dhe mbrëmja gala që ne organizojmë me një formulë të caktuar, pra ku çdo personazh prezantohet me filmin e tij, me historinë e tij, e ngriti shumë nivelin e kësaj bienale në botë, sepse nuk jam në Shqipëri, jam në botë. Prandaj dhe bienalja e dytë, që ishte, ajo bienalja e dytë ka qenë, nuk e di, domethënë, nuk arria ti përballoja prurjet e karikaturave. Dhe kështu që pra modeli të parës më shërbeu që e dyta dhe e treta të ishte në një të jetosh në një botë digjitale që kishim para 2 vjetësh, edhe ajo solli një prurje shumë të madhe. Temë të dytë kishim Dritana Bazovic, ish kryeministrin të parin dhe të vetmin deri tani kryeministër shqiptar në Malin e Zi, pra sollëm një frym, çuam portretin e Bazovicit, treguam kështu dhe ishin dhe ato prurje shumë të mëdha pra që sollën. Dhe këtë vit kemi konkursin e 4 ose bienalen e 4. Unë do dyshoja shumë, por në këto ditët frenetike të Korçës, që po kënaqemi jashtë mase, shumë shpejt sonte besoj do të shpall edhe temën. Pra bienalja ka si një temë që e përcakton organizatori, që e botës. Për këtë do të pyesja, pra ka një temë të caktuar? Dhe bota ulet, dhe ai kudo që të jetë në Indi, në Kinë, në Afganistan, në Argjentinë, nuk e di, domethënë në Japoni, në Francë, ulet dhe punon për Shqipërinë. Kjo është tonë vëmendje tek Shqipëria apo tek filozofia e humorit? Te të dyja, ato ecin paralel, sepse qëllimi i këtyre konkurseve është që të sjellin trendet kryesore se ku stadin, prandaj bëjnë konkurset, prandaj bëjnë workshopet, pra ne marrim shumë formale, por këto janë shumë të rëndësishme për ata njerëz që rriten me një tendencë të re në një vend caktuar. Pra fondi i gjithë karikaturave që kanë ardhur të përzgjedhura është rreth 2500, ndërsa ato që janë prezantuar kanë shkuar deri në 600. Pra në këtë moment kam 600 karikatura që në çdo moment në teatrin Andoza Koçajupi ne kemi sjellë rreth 100 karikatura të cilat janë nga fondi i vjetshëm. Pra ka ardhur momenti që ndoshta të hapim edhe një galeri të karikaturës. Është një trend, nëse lexoni, shikoni, është një trend shumë i zhvilluar në botë. Por thash, stadi i perceptimit edhe i konceptimit të humorit në Shqipëri lë për dëshiruar. Pra qeshet me një humor jo me koncept, edhe unë po bëjmë si burta ndo qeshe e tjerë, për kësë shumë humori. E kuptoj. Flora, përveç këtyre iniciativave edhe punëve vërtet të cilët kërkojnë një impenjim të madh, ju jeni dhe drejtuese Albanian Excellent, një organizatë e cila evidenton suksesin shqiptar në botë, dhe unë duhet ndalem tek figura e gruas. Pikërisht kur ju keni trokitur në Shtetet Bashkuara të Amerikës në New York, me ndihmën e një zonjë që unë kam pasur mundësi ta kem ftuar në formatet e mia televizive, një grua e konsideroj të suksesshme, Kozeta Zylo, bashkë me bashortin e saj, që janë përpjekur të ruajnë fort gjuhën shqipe, e vazhdojnë ende të rritin ndjeshëm numrin e fëmijëve që e duan shqipen, ta flasin pastër e bukur, dhe natyrisht të kolegut Leon Çika, të cilën dhe këta e kam njohur nga afër. Si lindi ideja për të shkuar edhe për të zbuluar bukurinë shqiptare, jo vetëm fizike, po dhe atë shpirtërore, kilometra larg? Do të thënë që Albanian Excellent lindi në vitin 2012, në vitin e 100 të shtetit shqiptar, atëherë kur ne të gjithë festonim, kërkonim, po ndodhte një çudi me ne shqiptarët për të kremtuar 100 vjetorit. Dhe sigurisht që gazetari, kur është gazetar, duhet të reflektojë dhe duhet të kuptojë se ku duhet perceptojë situatën, dhe mendova që kishte ardhur momenti i duhur që to historitë e suksesit, domethënë vinin, iknin shqiptarët, takoheshim, por ishin si të huaj në vendin e tyre, nuk kishte një vlerësim. Edhe prandaj u krijua Albanian Excellent, dhe vjen mirë që ku mbari emrin, ja ka vënë një miku joni përbashkët, i cili është nga Maliqi, Michel Korçiu, duke diskutuar dhe Flora po. Nuk doja të bësh apenge, atëherë isha në Agjencinë Telegrafike Shqiptare, kisha pozicionin kryeredaktores, pra unë profesionalisht isha e përmbushur tek vetja ime në punën që bëja, por kishte ardhur momenti se duhet që të bëja një gjë timen personale të gjitha të shkollë të madhe që kisha marrë në gazetari, ta përshfaqja sekundër përshfaq tani që lind një ide dhe çoj me skenari gjithë çdo gjë e bëj deri në fund, por që ishte i dedikohet pikërisht gazetarisë. Kështu që lindi Albanian Excellent dhe filluan u bë libri i parë,
Këtu dua dalë te Kozeta Zylo, 100 histori suksesi në 100 vjetorin e shtetit shqiptar, promovuar në teatrin e operës dhe baletit, regjistruar nga Radio Televizioni Shqiptar të gjitha aktivitetet e Albanian Excellence në vitet, të gjitha konkurset e letërsisë dhe të karikaturës janë të regjistruar dhe më vjen mirë për televizionin shqiptar për këtë. Dhe një nga personazhet e librit 100 histori suksesi në 100 vjetorin e pavarësisë, një libër shumë voluminoz, ishte dhe Kozeta Zylo. Kështu filloi jeta e Albanian Excellence, bëm histori suksesi Berati, histori suksesi të Fierit, histori suksesi të Vlorës, risollën personazhet e suksesshme në këto qytete, një eksperiencë për mua nga më të bukurat, më përjetueset, pra përzgjidhe një bord i cili zgjidhte emrat e qytetit që duhet vinin dhe në ditën e mbrëmjes intervistoheshin të gjithë personazhet, botoheshte libri dhe të gjithë personazhet vinin në qytet, domethënë ndiheshin protagonistë. Përkatësisht me këtë gjë, gjysma e familjes time, motra ime jeton në New York dhe kjo më detyron që të paktën 2 ose 3 herë në vit unë të shkoj në New York. Çfarë pash në New York? Pra, shkalojmë te gazetarit. Motra ime është mjek, është gastroenterologe, një histori e jashtëzakonshme suksesi dhe të gjithë rrethin e vet, shoqet e veta, i shikojnë në nivel të barabartë me amerikanët, më të mirë se sa amerikanët. Dhe normalisht ndihesh mirë. Marr motrën Zanën në telefonet e më Zanën, unë do bëj një libër për po të lutem mos unë e kam gjetur e titullin, po ti nuk do qesh se futat një koncept që ne duhet ta kemi. Po mi Flore sa shumë. Ma thuaj tha, do shkruaj një libër që do titullohet Zonjat shqiptare në New York. Dhe me këto gjëja unë kolegen më të mirë, më të aftë, më të dashur, më të gjëndur, që e përshëndes fort se Kozeta Zylo. Kështu që ishin të dyja bashkëautore me Kozetën, krijuam atë bordin ton. Sigurisht ishte punë e vështirë, unë nuk është se jetoj në New York, unë shkoj në New York, por nuk është se ishte një gjë shumë e madhe që për këtej dhe për te oqeanit të ndërtoj një gjë aq e madhe sa çu bën në New York. Kam qenë e privilegjuar që e kam ndarë këtë projekt që kam bërë në New York me të ndjerin me një respekt jashtëzakonshëm Bujar Nishane, e cili shkova në zyrë, e mirëpriti jashtëmase dhe tha Flora do të gjendem pranë, sepse përzgjedhëm së bashku me drejtorin e bordit Albanian Excellence, Andis Gjonin, që zonjat shqiptare në New York të organizoheshin në ditët e shtatorit kur të gjithë kryetarët e shteteve ndodhen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara për mbledhjen e tyre të përvitshme. Dhe kështu që shfrytzuam që presidenti i Republikës Eriona ka qenë një eksperiencë që nuk do ta harroj kur, sepse ka shumë për të folur suarit atje, filmat u bën në Shqipëri, libri u botua tek këto ena, u transportuan gjithë librat. Në 100 gra, a kishim ne gra nga Korçatë? Tani të them të drejtën që mos nuk e pak e vështirë të kujtosh. Duhet të ketë, po duhet të ketë, nuk e di, duhet të ketë patjetër nga Korça, por dua të them që ishin nga të gjitha trojet anëtare. Pra aty është një libër me të paktën me 80 intervista dhe aty ka nga Malizi, ka nga Maqedonia, ka nga Shqipëria, pra nga të gjitha trojet anëtare. Mariana Esken. Piktoren e njohur, Mariana Esken e kemi në këtë libër, por nuk ishte gjë më të mrekullueshme kur me atë krenarinë e tyre ato hypnin në skenën në Symphony Space në Manhattan organizua, hypnin në skenë dhe përshëndesnin të gjitha me sigurisht logoja e Albanian Excellence është me shqipoj me 2 duar të bashkuara dhe ato shumë krenare mbanin, pra ka qenë një eksperiencë zonjat shqiptare në New York dhe nga zonjat shqiptare në New York pa diskutim që Albanian Excellence çdo vit i le një vend të veçantë edhe zonjave. Pra, unë organizoj me mendjen time kalendarin e vitit dhe patjetër që në një datë të caktuar të vitit organizoj një aktivitet për zonjat. Kështu ka lindur titulli Zonjat që bëjnë Shqipërinë, i jashtëzakonshëm, janë nderuar libër, se gjithmonë nuk e ndaj dot librin, është botuar libër dhe janë nderuar në mbrëmje nga la, Zonjat që bëjnë Shqiptarinë. Dhe ka pasur pasaj edhe shumë konferenca, për çdo vit janë bërë konferenca. Këtë vit në Hotel Plaza organizuam më godet ka bukuria shpirtërore përbalë bukurisë fizike. Dhe mora personalitetet, se duke filluar nga zonja Mimi Kodeli dhe shumë personazhe të tjera të jetës publike shqiptare, dhe i vendosa përpara gocave të salloneve të bukurisë.
të dy palët. Ishte një ditë e jashtëzakonshme, domethënë ato përballën, u veshën me kostume popullore, Irma Libahova bëri një sfilat jashtëzakonshme me një kostum popullor, treguan, domethënë ishte një katarsis që ju bashkuan të dy botët brenda të. Kështu që dua të them që Albinin Excellence i ka kushtuar një vëmendje të jashtëzakonshme dhe zonjave, unë nuk më pëlqen fjala me të drejtën grua ose duket ose femra jo që nuk duhet përdorë në asnjë mënyrë se koncept, por zonjë. Dhe futa këtë zonjat që bëjnë bukurinë. Po kam bërë dhe një libër tjetër, zonjat që bëjnë bukurinë shqiptare, pra ka shumë erëna. Po kalojmë nga një ekstrem ta quajmë kështu në një tjetër, ke qenë iniciatore dhe realizuese edhe një projekti shumë interesant në disa qytete të Shqipërisë, një ditë me bicikleta. Pse? Si nisi kjo ide? Miku i Mardian Cerga, një inovator do të thënë në mendje, por jo në veprim, ishte në Vlorë dhe ishte shumë partizan. Flasim për vitin 2013 ka filluar kjo. Dhe të tregonte bicikletat kështu duhet punojnë se tani janë bërë gjithë rampa, padres këto rampa, këto vendet për të kaluar bicikleta. Kaluar bicikleta, po. Ardi, e the, është shumë interesante ta bëjmë. Dhe Ardi ishte shumë i të rishë, dhe pastaj u fut në jetën, domethënë shkoi libre, patjetër ishte shumë, jetonte në Vlorë, ishte në ato qetësinë e vet, ishin artistët, dhe e fut e ngranova, e bëm në Vlorë, po e bëm dhe me rampa, dhe kemi ardhe këtu në Korçë. E kemi bërë dhe këtu në Korçë. Besmevën Sotiraj Filo sa ishte bërë kryetar bashkie diçka e tillë, dhe kishin të dyja paralel, pra kishim rampët dhe bicikletat. Keni gjetur mbështetje edhe këtu. Dhe këtu më vjen keq, do të bëj një kritik e vockël është për Korçën, se e bëm me shumë dashuri në fakt, po ndoshta se bëm shumë të bukur ose shumë komode ose shumë të rehatshme, nuk e di, domethënë, se në këtë kontekstin e këtyre rampave bëm në Fier, ndërtuam rampë në teatrin Bylis, që është teatr dhe ai baraz me Çajupin këtu, nuk kishin rampë, e ndërtuam atje. Bëm dhe lëvizje me bicikleta, inauguruam dhe rampën. Shkuam në Pogradec, s'kishin rampë në bashki. E bëm, rampa atje është akoma. Erdhëm këtu, i thashur, Ardi, rampën do ta bëjmë te mësentore e parko, dhe s'kishte mësentore rampë. Vi në Korçë që kanë hequr rampën. Domethënë që kjo ka qenë kjo lëvizja me bicikleta, por që sigurisht pastaj e mori rjeta, më thënë, e bëm në shumë qytete, pra edhe në Korçë na mirëpritën shumë mirë. Zamira në bashkua Ardi, duke qenë një Cerga, duke qenë një aktor që ka luajtur, ka interpretuar shumë filma në Korçë, dhe erdhi në habitatin e tij. Zamira e priti me shumë dashuri, domethënë 2013-2014 diçka ka qenë kur kemi ardhur në Korçë. Flora, ti ke vite që punon si gazetare dhe natyrisht ke një eksperiencë të gjatë dhe në median e shkruar. Duke referuar ndryshimeve të mëdha që kanë ndodhur vitet e fundit për sa i përket gazetarisë së shkruar, flas për gazetat. Ishin pjesët e përditshme tonë. Gazetat dhe revistat të cilat patën kulmin e suksesit të tyre. Mjafton të përmend Ostenin që ka qenë pas një lloj më dyshje vetëm për 20 vite në maj. Po kështu dhe një sër gazetash të cilat i rezistuan kohën deri në një farë viti. Çfarë ndodh sot me gazetarinë e shkruar? A kemi shansa dhe mundësi që ta rikthejmë sërish gazetën? Të thash, unë jam e dashuar përgjithsisht me librin, me letrën, me erën që të jep ajo me shkronjën, por unë mendoj që është një epokë e re, një kohë e re që nuk e besoj që ti është bërë kaq frenetike dhe kaq pragmatiste jeta, sa që tradicionale sigurisht do t'i lej vendin brezit mesëm, brezi mesëm do bëhet tradicional. Nuk do të ketë një kultivim siç na kultivuan ne, njerëzit tanë që të nuk e ko, domethënë që letra ngelet letër, gazeta ngelet gazetë, por ti nuk e ko më. Ose mund të jetë ndarë me shtresa. Pra ato që janë në shtëpi, pensionistët mund të dalin me atë qetësinë e tyre, të blejnë gazetën, ne nuk kemi, domethënë ti çdo gjë e ke të lidhur me telefonin. Kështu që letra këtu nuk e ka të marrësh letrën, të shkosh ta marrësh, ta sjellësh. Pra kjo do të jetë një, kjo do rikuperoj veten me kalimin e kohës, por unë mendoj që do ngelet tek preferencat që do kenë shtresat caktuara të shoqërisë ose strukturat caktuara të shoqërisë ose sipas moshës. Por që nuk do jetë ajo që ta harrojmë, domethënë mos ndrojmë sy e hapur atë që kemi përjetuar ne me gazetën, që e merrnin dhe e lexonin, që na bëshin, e mbaj mend atë që gjithmonë mua bëshin duar se lëshonte ajo atë plumbin ose atë, edhe nuk do kemi shansa këtu. Çfarë niveli ndodhet sot gazetaria e shkruar?
vajtuese, do të thoja. Do me thënë, ka sigurisht gazetarë shumë mirë, por nuk ishte ai pasioni që kishim në atëherë mas 90-s, kur e nisëm që ndodhën ndryshime dhe që doli një brizëri gazetarë që ne i kemi sot, duke filluar me Blushin që ka kaluar si shkrimtar me Fevziun, me gjithë Bushatin, e kupton, ka kaluar në një lloj stati tjetër sigurisht sepse arrin një pjekuri njeriu dhe krijon problemi që të jesh gazetar duhet të ketë lifestyle ajo pjesë. Pra nuk quhet gazetaria ajo që po dal në terren dhe të shkoj të 15 kaç ose të shkoj dhe unë kam dalë sot jam në terren është një vojtje shumë e madhe. Gazetari duhet të lidhur me ngjarjet, gazetari duhet të lidhur me vendin, gazetari duhet të jetë shumë i partishëm, gazetari duhet të jetë shumë i ndjeshëm, gazetari duhet ta dojë shumë vendin e tij. Pra është një kompleks. Si është gazetar nuk do të thotë që të flesh gjumë dhe të shohësh mëngjes dhe të thua wow. Ta provoj një këtë gazetarin. Është shumë sakrificë e madhe që ti të bësh gazetar. Duhet dish të dëgjosh tjetrin, ta kuptosh tjetrin, të jesh në nivele inferiore përballë atij tjetrit, se po ashtu nuk e shoh të Eriona, nuk e shoh se nuk e di pse lindin kaq të vetëndjer njerëzit në Shqipëri. Pra që të mbrish diku duhet të dëgjosh, të kuptosh, të mësosh, të rrëzohesh, të çohesh prapë, të rish pa gjumë. Nësa do të bësh, një artific dhe kjo gjë thelbi, majaja, ajo që e zë, e tregon njeriu e rrit, mungon dhe mua më vjen shumë keq. Gazetarët janë shumë të sipërfaqshëm, shkojnë në një aktivitet pa ditur se ku po shkojnë, të provokojnë duke të thënë fol ti se ti di më mirë këtë punë dhe ti di më mirë dhe unë s'kam çfarë them ty, do më thënë se ti e di, fol tani. Dhe ti ndihesh keq, sepse ti aq më tepër kur ti ke punuar dhe ke punuar me një brez, në atësha ishte një shkollë e gazetarisë. Dhe për fat të mirë aty kam krijuar dhe kanë hyrë, kanë dalë shumë gazetarë të cilët duken që në fillim Eriona, që bëhen ose nuk bëhen. Domethënë kuptohet shumë qartë. Dhe ndonjëherë ti ndihesh shumë i zgënjur sepse duke pasur brenda vetes tënde, duke i kushtuar jetën atij profesioni, duke mos konceptuar për të marrë një rrok dhe të jesh komod, ti kupton dhe dështimin e asaj që ti ke punuar. Dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe për mua. Kështu që jam bërë shumë komerciale, ti ke luftuar që të ndërtosh lajme, për mua lajmi është një dashuri e jashtëzakonshme dhe që në çdo moment të kape onoroza profesionale, ti kupton se duke dhënë lajmin kur unë nuk punoj më në agjenci. Por është ajo onoroza dhe ti duke qenë kjo onorozë profesionale për shumë vite, duke dhënë vetëm lajme, duke korrigjuar mund të qenë të shtrëmta, të drejta, i ke rregulluar, i ke transmetuar me emocion që të shkoj sa më shpejt, sepse ashtu rritëm. Dhe ti tani me atë neurozën tënde, me atë të shikon një lajm i bombë aty, tronditet Shqipëria, çfarë ka ndodhur, se ti nuk e merr në kuptimin e parë, ti merr në kuptimin e vërtet. Dhe pastaj, derisa të shkojmë te pse u trondit Shqipëria, duhet ta hapësh 18 faqe, që ta bën ai rrotull, sa të më mirë tronditet Shqipëria se po e kaloj se nuk ke mundësi të kuptosh. Do thonë kjo shkollë nuk ka qenë. Por jam shumë e dorëzuar dhe duke di dua dhe mendimin tënd si kolege, që ky është fakt dhe ne nuk mund të bëjmë luftë me mullin të errët, nuk mund ta kthejmë brapsht në rrotën. Ajo aty ka shkuar të rritë, ndoshta do bëhet më keq. Trim aty ku jemi, se nuk bëjmë dot ndryshe. Dalim jashtë kontrollit, dalim jashtë kontekstit, dalim dhe jemi komplet ta lodhi kjo tani, ku e kam enin unë do iki tani. E vërtet Flora, dhe ndërsa po dëgjoja, po thoya që po analizoja edhe faktin tjetër që përpos pasionit një gazetar sot është në një garë, jo vetëm me kolegët, por është një garë me kohën, se kush, cili, pse duhet ta nxjerrësh lajmin i pari. Edhe kjo ndoshta pastaj e sjell dhe një deformim të lajmit, deformim totalisht edhe të vetë gazetarisë. Unë dua t'i rikthehem pak karikaturës edhe duhet të të pyes pak, ngasmoj pak për mënyrën se si konceptohet karikatura tek figura të veçanta, jo vetëm të politikës. Kemi parasysh që shpeshherë karikatura ka trazuar edhe shoqëri moderne, europiane. Kemi rastin e Francës. E Francës.
ku duhet jetë një artist i kujdesshëm kur realizon një karikaturë, ndërkohë që je krejtësisht i lirë kur e realizon një karikaturë? Mund të bërë çdo gjë teksa e merr temën? Tani artisti ka individualitetin e tij. Pra bazohet njëherë te koncepti që ka ai. Për shembull, ne e dimë që Kapexhiu është një mjeshtër i portretit politik. Dhe ai e di shumë mirë, domethënë e para është stili. Dhe ai ka krijuar konceptin e vet se si prezanton këta politikanë, më kupton? Agim Sula, një njerëz i jashtëzakonshëm unë i ngacmoj gjithmonë Gimin, them, ti njeri më shumë ke çmime se sa ke vite jetë. Gimi ka stilin e tij se si e prezanton ai. Problemi është se sa pranohet kjo karikaturë që bëhet. Për shembull, Kapexhiu ka bërë 2-3 libra, nuk e di domosdoshmë me gjithë politikanët ka bërë me gjithë politikanët më të që kanë kaluar me Meton, nuk e di, nuk ka rëndësi. Që do thotë karikaturën nuk mund ta kuptoj çdo kush ose nuk kemi këtë kulturë për ta kuptuar, pra niveli duhet të flasim për Kapexhiu. Duhet ta prezantojmë në nivel të caktuar shoqërie? Jo, ajo është koncepti dhe varet nga artisti, ka artistë rebel që nuk pretendojnë fare, se ajo që bën Frant ishte një rebelizëm që u bë nga një njerëz që ashtu e konceptoi dhe ashtu e bëri. Pra kjo varet nga artisti, po varet se çfarë ka vjel ky artist nga shoqëria që ku jeton, se nuk mund të dalim mbi shoqërinë. Por për shembull Kapexhiu krijoi një profil të veten, që e dinin që çdo ditë në faqen X të kësaj gazete ishte Kapexhiu me një portret të një politikani, ishte një shkollë shumë e madhe që futi Kapexhiu në këtë drejtim, por vetëm Kapexhiu s'ka tjetër. Pati 2-3 lëvizje të vogla dhe u stopua. Kështu që Churchilli, për shembull, në paradomën e tij e kishte të mbushur me karikatura. Dhe ai thoshte që kush ai miku im? S'ka ardhur ai që të më bëjë një karikaturë. Ne këtë shkollë nuk e kemi. Pra dhe kjo për Kapexhiun është vërtet më ashtu nuk e kishta tani më erdhi që krijoi vërtet këtë shkollën e bërjes së karikaturës së politikanëve të gjitha llojeve, formave. Gazetar ka bërë shumë Kapexhiu. Kështu që futi një shkollë, por që kjo shkollë duhet të kemi një djalë që ka ardhur, është në Korçë, Endri Beqo, ai është një staturë shumë e mirë për të bërë një artist shumë i mirë në karikaturë. Është një djalë që dëgjon, një djalë që punon shumë, një djalë me talent shumë, që i ri pranë të gjithë këtyre mjeshtërve që vinë në Bienale. Edhe sa po i thash Endri do vish, do ka sjell punimet e veta në Çajupi. Dhe ai mund të krijojë një shkollë shumë të mirë dhe në këtë drejtim, pra për të është shumë karikatura. Është një shkollë më vete që jo gjithkush mund ta lëvrojë dhe të ketë parasysh përballjen pastaj me shoqërinë dhe me nivelin në shoqërinë cilën e prezanton, se është i shoh, domethënë si i kam parë kur kanë bërë këto ekspozitat shumë vëmendje njerëzve ndaj karikaturës. Unë nuk e kam besuar. Edhe i kam parë që rinë, e vëzhgojnë. Dhe ai që ka bërë përshtypje shumë në 2020, neve nxorëm gjithë kopertinat i kishte gjetur Gim Sulaj, që ka dhënë një ndihmë shumë të madhe dhe mbështetje kryesore për të organizuar Bienalen e parë dhe të dytë, dhe bëm me gjithë kopertinat e revistës Sosteni që kishte bërë vetëm Gim Sulaj, i printuam dhe i vëmë aty te sheshit trëndafilave. Dhe nuk e ke iden çfarë vëmendje, absolut nuk domethënë njerëzit nuk kalonin që po kalonin edhe por qëndroheshin dhe e kuptonin karikaturën. Përpiqeshin ta kuptonin, themi. Përpiqeshin ta kuptonin. Cili do të jetë projekti i radhës si Flora Nikollës, përveç karikaturës, letërsisë së humorit, grave që besoj vazhdojnë të jenë vëmendjen tënde? Elona po e them për herë të parë, me thënë drejtën publikisht. Tani ka ardhur momenti që këto histori të suksesit që unë bëja çdo fund viti, jo se kanë dalë nga moda, po edhe lodhet, njëri duhet të ndryshojë, nuk duhet të jetë. U krijoi një traditë, bëhesh një mbrëmje. Tani do të sillen diçka të re. Po, duhet që të krijohet në Shqipëri një traditë, kundër është në gjithë vendet e botës, një klub i Albanian Excellence, pra me crème de la crème, që ata njerëz që do jenë në këtë klub të marrin iniciativa qytetare, të jenë pranë Shqipërisë, të kemi një program tonë që të ndihet, sepse është shumë i madh ky emri që na ka ngjit Michel Koçiu, Albanian Excellence, ose që na pagzoi atëherë kur krijuam këtë qëllim. Edhe kështu që duam që t'jap tani këta njerëz i nderuam, u bashkuan, u krijua një familje, tani çfarë do bëj kjo familje? Do ikë se një djalë që është ka që e keni pasur këtu dhe duhet ta e ndriti kur erdhi në Korçë, Lorenz Hysi.
Edhe Lorenci e mori vitin e kaluar që ka futur Skënderbeun në futboll, domethënë ka qenë solli një çek. Kur u fut Skënderbeu që kaloi në kategorinë e parë, Lenci është një djalë që biznesmen shumë i fuqishëm në çeki, po erdhi me solli çeku në Korçë. Flora, unë e mora këtë Gran Excellentem. Ç'do të bëjmë me këtë? Unë dua të jap kontributin tim, idhun ta mua. Dhe kjo më ka shtyrë Riona që ndoshta mund të krijojmë një klub siç Rotary Club, ku diun, sepse është krijuar ajo buka tani dhe duhet gatuar. Që do thotë këta ekscelent do t'i kemi nga gjitha vendet e botës, aty ku ju tashmë i keni evidentuar, e do t'jenë edhe gra, edhe djem, edhe zonja, do t'jenë zonja, burra, pra do t'jenë të profesionave të ndryshme, të moshave të ndryshme. Shumë e bukur do t'jetë edhe kjo. Do t'a mirëpresim. Do t'a mirëpresim pa diskutim. Dhe të pres kur të organizojmë aktivitetet për zonjat në Tiranë, do të bëj ftesë. Faleminderit, me kënaqësi. Unë ishe shumë e lumtur që të kisha në këtë bisedë, e di që janë duke të pritur miqtë tu, jo vetëm nga Korça, po dhe miqtë e tjerë që tashmë po mbërrin nga Tirana. Ju urojmë shumë suksese këtij konkursi dhe më vjen mirë që është zgjedhur Korça, pse jo për të shpalosur, ndërkohë që shumë disa ditë më parë edhe në Korçë ka pasur prezantimin e atyre që me cilin ne krenojmë, bëhet fjalë për komedian korçar, është shumë e bukur edhe kjo. Vjen shumë keq që nuk ishte pjesë. Pas këtij prezantimi të komedianëve korçar me cilin krenojmë, Mjal Grameno, Dori Kotin, Kristof Loshin e kështu me radhë. Nuk martuam dot me këtë, po. Do bëjmë diçka patjetër. Mendoj që është një vimësi. Kjo letësi humori. Shkova në fakultet, u takova me Jonelën, shumë e gatshme, shumë e hapur, dhe do bënim një gjë shumë të bukur. Problemi ishte që në datën ne kishim 8 deri në 10 nëntor. Dhe e vendosëm, problemi ishte që ne na u futën zgjedhjet në mes, të cilët në Tiranë nuk u bën, dhe unë nuk mund të dilja kundër njerëzve që mos hajtin të votoni, po hajtin në Korçë. Dhe prandaj u shty, tani për arsye të tjera nuk u bashkëpunoj. Po mendoj që do jetë një moment i dytë që të bëhen bashkë, sepse shumë e rëndësishme që edhe. E nisëm këtë dhe më vjen shumë keq që nuk e kisha as Jonelën. Për shkak të largimit asaj me familjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe prandaj po më vjen shumë keq për këtë kur ma the tani. Megjithatë, unë mendoj që jo, është një vimësi. Teksa është janë prezantuar komedianët. Kjo është një Korçë, finalen e 4. Kështu që me shumë gjasa do të bashkohem me Jonela Rrugës. Të uroj shumë suksese bashkë me stafin që punon dhe ju mbështet. Dhe sigurisht që falenderoj dhe gjithë teleshikuesit që sërish zgjodhen në ekranin ton për të ndjekur intervista me miqtan që vinë në Korçë edhe na sillin evente kaq të veçanta. Ju falenderoj që qëndruat sonte me ne. Do të rishihemi me të tjera të ftuar, me të tjerë personalitete. Natën e mirë.